I think Zemërimi ka përfshirë Parlamentin Europian pasi komisioneri për zgjerimin I ka cilësuar ligjvën se si idiot, teksa kujtonte se mikrofoni I tij ishte I fikur. Olivér Várhelyi përballi me një seancë pyetje-përgjigje në sesionin plenar, që kishte në fokus forcimin e politikës së zgjerimit në Ballkanin Perëndimor. Pas pothuajse një ore gjysmë debat, komisioneri hungarez u ul dhe u dëgjua teksa thoshte në hungarisht edhe sa idiot kanë mbetur. We are hopeful that Serbia will also come around at the end. Thank you. Më vona I shpërndau një deklarat në Twitter, ku thoshte se sincerisht pendohi për atë që e quante një keq kuptim gjatë sesionit plenar. Por më herë, disa ligjvënës të Parlamentit Europian kërkuan ndërheqjen e tij, ndërsa të tjerë u shprehën të tronditur. This perception of disrespect. Ky perceptim negativ I një komisioneri ndaj përfaqësuesve të qytetarëve evropian është një tur. Ligjvënësi që foli para komisionerit hungarez u përpoq të shpjegonte për sa I mund të ketë reaguar në atë formë. Fakti që unë e pyeta se si mundet që një vend kandidat si Serbia të ketë lidhje të ngushta me Rusinë dhe nuk po vendos sanksione ndaj saj, mund ta ketë provokuar atë. Sidoqoftë, Reagimi reflekton një rritje të tensionit në marrëdhëniet mes Várhelyit dhe ligjvënësve europian.